Dyshoja ke ajo se ajo më tradhtonte, jo deta, më tradhtonte. Po thuaj se në shtëpinë tonë nuk mungonte asgjë. Edhe Silvana aty filloi që të lvizte, pastaj nuk e di pse ma bëri këtë, nuk mund ta kuptoj. Po unë s'do t'i lejoja asaj vetëm tradhtim, mos kishte vetëm këtë, nuk do t'ja falja kurrë. Drejtimi im ky qet, sepse nuk shtyhesh ashtu. Kam 18 vjet me atë njerëz dhe nuk e shtyja dot. Kam bërë gabime, e pranoj. Po edhe ti ke gabime. Për fëmijët. Përshëndetje dashumiq dhe mirë se erdhët në këtë video. Jeni live me Odetën. Ditën e sotme me live-in tim do shkojmë në Greqi dhe do lidhemi me Luan Zeron. Kështu quhet, është baba i 3 fëmijëve, i cili do t'rregojë ngjarjen që ka ndodhur në familje. Vetëm përpara 2 muajve, gruaja e tij, zonja Silvana Zero, është larguar nga shtëpia, duke gjetur një partner të ri në qytetin e Elbasanit dhe ka lënë fëmijët, të 3 fëmijët në shtëpi. Padyshim që Luan Zero do t'rregojë momentet se si humbi kontaktet me bashkëshorten dhe padyshim që do ketë një mesazh, një apel për nënën e fëmijëve të tij. E hap dritaren dhe e përshëndes me njëherë zoti Luan. Luan, përshëndetje nga Tirana. Faleminderit, mirë se vjen. Më ke telefonuar, në fakt më dërgove edhe një mesazh, e lexova dhe Po, të kam dërguar. Të është larguar gruaja nga shtëpia. Po, është larguar nga shtëpia që në 9 korrik ka ikur nga shtëpia. 9 korrik të këtij viti? Po. Si quhet bashkëshortja juaj? Silvana. Silvana Zero. Po, Silvana Zero. Po çfarë ndodhi? Domethënë si ka ikur nga shtëpia? Nuk e di Odeta, unë kam ardhur këtej në Greqi që për Krishtlindjet. Edhe nuk kam patur ndonjë debat familjare dhe mund të kemi patur, po jo kaq të rënda, sa të largohen nga shtëpia. Pra, keni pasur debate, le të themi. Po, kemi patur, po jo debate kështu, a kupton, jo debate si mund ta quaj, kaq të rënda. Muhabete familjare me fjalë, muhabete fëmijësh, muhabete shtëpie këto kemi patur. I dashur Luan, nëse më lejon të pyes, çfarë ndodhi në 9 korrik? Besoj diçka ka ndodhur në familjen tuaj që ajo ka ikur. Në 9 korrik unë kam dyshuar të ke ajo gjithçka. Kam dyshuar para 2 ditësh para 9 korrikut kam dyshuar ka ajo gjithçka. Edhe i kam thënë që çfarë bën, me çfarë merresh. Edhe më është kequr me fjalë nga më si mund ta shfuaj, të palejueshme. Ju ka Po, më ka edhe unë të them të drejtën nuk dua ta fsheh, edhe unë atë natë kam se nuk durova dot më, nuk e di. Nuk durova dot më dhe jo e ta ka qërënd, po e kam nuk mund ta fsheh këtë që e kam bërë. Pra, ju që ngeni zënë atë natë kur ajo ka ikur. Po, kemi patur grindje atë natë, kemi patur grindje. Gjithsesi, ajo nuk ma ngriti telefonin atë natë, e kam marrë shumë herë, nuk ma ngriti telefonin. Por çfarë lindën grindjet? Domethënë ti më thej që unë dyshoj gjithçka te gruaja. Çfarë dyshoje? Dyshoja ke ajo se ajo më tradhtonte, jo deta, më tradhtonte. Këto ishin dyshime që i kishe vetëm ti në kokën tënde apo kishe zbuluar diçka? Po, jo se i kisha unë në kokë, po ishte një gjë shumë e vërtetë. Kur themi e vërtet, kisha arritur të nxjerrje diçka, të zbuloje diçka. Po. Ishte me fjalë ishte shumë e vërtetë. Ajo që unë mendova ishte shumë e vërtetë dhe ashtu doli. Ju zbulua se ajo kishte një tjetër partner. Po, e zbulova që ajo kishte një tjetër lidhje, e zbulova krejtësisht që kishte një tjetër lidhje. Edhe atë natë nuk ma ka ngrit telefonin fare. Në mëngjes jam ngritur rreth orës 7, më ka ardhur një SMS në telefon dhe më ka thënë që unë po largohem nga shtëpia, nuk kam më fuqi të qëndroj. Ti më largove nga fëmijët, kaq ishte mesazhi. Dhe nuk e di pse ma bëri këtë që ta largoja nga fëmijët, kjo nuk do ndodhte kurrë nga ana ime. Sa fëmijë keni Luan? Kam 3 fëmijë. Çfarë moshe kanë fëmijët? Kam një vajzë 18, ka hyrë për 19 vjeçë, kam edhe një djalë 16 vjeç, kam edhe një tjetër 9. Po fëmijët i ka lënë në shtëpi nëna? Po, i ka lënë në shtëpi. Atë moment që është larguar, i ka lënë në shtëpi edhe sot e kësaj dite fëmijët janë në shtëpi. Jetojnë me ju? Po, jetojnë me mua. Sa kohë keni që jetoni bashkë, jeni martuar? Jemi martuar në 2006. Pas keni shumë vite bashkë. Po, shumë vite. Ju keni jetuar në Shqipëri fillimisht? Jo, nuk kam jetuar në Shqipëri, them të drejtën me sezone kam ndetur në Shqipëri, jo më shumë se 2 muaj, nuk kam ndetur asnjëherë në Shqipëri. E kam patur edhe Silvanën këtej, e kam marrë, e kam çuar në punë. Me fjalë kur kam gjetur variante pune, e kam marrë edhe atë këtej. Në çfarë vendi të Shqipërisë keni jetuar?
Por unë zakonisht kam jetuar këtu në këto zonat e afërta të Greqisë, në Kozan, Jo, në Shqipëri, në Elasona, nga cili qyteti i Shqipërisë jeni? nga Gramshi. Jeni nga Gramshi, edhe Silvana nga Gramshi? Po, nga Gramshi. Jeni të dy nga i njëjti qytet? Po, i njëjti qytet. Nga fshatra të ndryshëm, po i njëjti qytet. Po, nga i njëjta zonë, e kuptoj. Luan, si e njohur? Më lejon të pyes si e njohur me Silvanën? Keni qenë të rinj? Silvanën pak a shumë e kam njohur vetë. Pak a shumë e kam njohur vetë. Po, kam patur jetë ndërhyrje, Jeni njohur vetë, ka qenë me dashuri lidhja, po më tregon. Po, kështu ka qenë, me dashuri e kam marrë. Sa vjeç keni qenë kur jeni martuar? 26. Por si ka qenë jetesa juaj në fillim me Silvanën, sepse pas afron 19 viteve martesë, 18-19 viteve martesë. Tash për mendimin tim ka qenë shumë e lumtur martesa jonë. Tash grindje kemi patur se ato vitet e para kemi qenë edhe në kushte të vështira ekonomike kur ishim në fshat. Pastaj kam zbritur në qytet, çdo gjë u rregullua, çdo gjë po shkonte më mirë, edhe mua më pëlqefi shumë që çdo gjë po rregullohej sa më mirë, edhe pothuajse në shtëpinë tonë nuk mungonte asgjë. Edhe Silvana aty filloi që të lvizte, pastaj kishte kohë që lëvizi, pastaj dhe nuk e di pse ma bëri këtë, nuk mund ta kuptoj, nuk e di. Por jeta juaj si ka qenë? Ju keni jetuar për herë në shtetin grek dhe gruaja me fëmijët në Shqipëri? Po, ka qenë edhe këte, po jo shumë herë. Unë e kuptoj që ti ke bërë një sakrificë shumë të madhe, ke emigruar, ke punuar, ke ndërtuar familjen, e ke mbajtur. Edhe kam vënë çdo gjë, jo se edhe ajo nuk ka punuar, edhe ajo ka punuar, ka bërë të pamundur për familjen e saj, dhe nuk mund t'ja mohoj këtë që ka bërë. Edhe mbi të gjitha është kujdesur jashtë të mase edhe për fëmijët, edhe kam qenë shumë i falendëruar nga ajo, po tashi nuk e di pse ajo kaloi në këtë rrugë, nuk mund ta kuptoj, nuk e di. E qartë, por gjithë to vite martesë, 18-19 vite martesë, ju keni qenë të ndarë, ajo ka jetuar në Gramsh, ti ke jetuar në Greqi? Vija shpeshherë në Shqipëri, nuk vonohesh, arria 4 muaj, 5 muaj vija, arria 1 javë, 10 ditë. Ke parasysh nuk e lesha me fjalë, nuk e lesha vetëm gjithkohën. Luan, e mendon që emigracioni ka qenë një nga shkaku i ndarjes që ajo ka kërkuar një tjetër partner? Shkaku i ndarjes është emigracioni. E di edhe këtë, e kuptoj, dhe nuk ja fal vetes këtë që i kam bërë, nuk ja fal vetes, se më thoshte gjithë një Silvana që më merr me vete. Mirë, po nuk kam patur mundësi, se kam patur dhe vajzën në shkollë, kam patur dhe fëmijët në shkollë në Shqipëri, edhe i kam thënë që prisni sa të mbaroj vajza shkollën që të ikim me shkollë të lartë, edhe do t'ju marr, ty edhe çuna do t'ju marr me vete. Por ajo tani që po vinte kjo faza e fundit që unë t'i merrsha, ajo iku. Luan, nuk e njoh Silvanën, padyshim, as ty nuk të njoh dhe nuk e mbroj fare nënën e 3 fëmijëve të tu. Jo, tash unë po them një të vërtetë dhe s'dua të shtoj asgjë. Kur kam faj, unë e them që kam faj. Po unë s'do t'i lejoja asaj vetëm tradhtim, mos kishte vetëm këtë, nuk do t'ja falja kurrë këtë. Megjithatë unë prap jam në një mendje që ajo të kthehet ke fëmijët, nuk kam çfarë bëj, është e pamundur se kam një djalë 9 vjeç, ai do kujdesarinë e nënës. Është i vogël, është i mitur djali. Po. Por është i vogël. Fëmijët si kanë reaguar pas largimit të nënës, dhe mos vajza që është 19 vjeç. Asgjë, vetëm në heshtje. Po kur është larguar Silvana, ju ka thënë diçka fëmijëve? Jo, nuk i ka thënë asgjë, i ka lënë në gjumë kur ka ikur dhe më ka dërguar mua mesazhin ashtu siç tash pak më parë dhe e kam zgjuar unë gocën nga gjumi. Po. Dhe i kam thënë shiko se kështu dërgoj mami një mesazh, shiko çfarë ka bërë, vërtet ka ikur ngrihet goca. Shikon andej kish lënë ato gjërat personale që me fjalë se ishte në punë në një pizzeria aty në qytet në Gramsh. Po. Pse edhe kish lënë kursa të qelshat e punës, si kish lënë atje, kish lënë ca gjëra të tjera kështu që i kishte pat personale, kaq di nga Silvana dhe nuk di asgjë më. Po ajo është larguar në Gramsh dhe nuk e di, Guajdhana janë që jeton në Elbasan me një tjetër person, se kush është ai person, nuk e di, kam tentuar të kontaktoj me atë person, edhe kam kontaktuar, edhe më ka thënë që unë nuk kam punë fare me të, ai person. Se situata që nga pak e rënd, Luan, se unë mendova që Silvana me fëmijët jetonte në Greqi me ty.
Jo, ajo është në Shqipëri dhe nuk kanë qenë në Greqi. Në Greqi janë vetëm unë. Pra, ajo ka lënë fëmijët në gjumë, ka dalë nga Shqipëria dhe të ka dërguar ty një mesazh në Greqi, që ka ikur dhe nuk kthehem më. Jo, nuk kthehem më, nuk më ka thënë, po më ka thënë që po iki, po largohem, nuk kam më fuqi të qëndroj. Qofsh mirë, kaq ka qenë mesazhi i saj. Po pra, një mesazh lamtumire, kështu e kuptoj. Po, normale, kuptohet, po. Por fëmijët... Historia e Silvanës kjo ka qenë, nuk e di, mbase edhe unë kam faj dhe nuk ja lejoj vetes këtë që kam faj, se duhet ta kisha marrë, ta kisha mbërtetur familjen fort, ta kisha marrë me vete, nuk duhet i leja dhe unë atje, po ja për sepetin e fëmijëve që të vazhdoni shkollën, i lash, ke parasysh i lash në Shqipëri. Nuk dua të paragjykoj as të gjykoj, sinqerisht, por fëmijët shkollës siç e bëni në Gramsh, mund ta bëni edhe në Greqi. Ka plot familje shqiptare që jetojnë në Greqi dhe fëmijët shkollë. Po dhe s'kam patur dhe mundësi, nuk kam patur dhe mundësi që ti marrë këte. Nuk kam patur dhe mundësi, se të ardhurat i kam patur të pakta me një rrogë 1200 euro në muajt. Edhe kam thënë që dale bëhe se goca vazhdo shkollën e lartë tash. E thash që mos ja humbas edhe asaj shkollën. Jo, unë e kuptoj, nuk është fush me lule aty ku jeton ti. Absolutisht. Po prandaj po them, se edhe këte ka shpenzime shumë të mëdha. Këtë gjë e di, por edhe 18-19 vite i martuar dhe ti jetosh në Greqi, ajo vetëm me fëmijët në Shqipëri, ti një farë mënyrë e ke shkatruar vetë familjen. Po. S'keni qenë asnjëherë të bashkuar. Nuk ja fal vetes. Goca vajti 19 vjeç, do vazhdoj shkollën e lartë, do martohet, ajo nuk u rrit asnjëherë me baban afër. Po, është vërtet. Është vërtet. Mua vjen keq. Dhe nuk e mendoja këtë, Silvana do ma bënte këtë. Nuk e mendoja se kisha një dashuri të paparë për atë, nuk e di se sa më do ajo mua, nuk e di. Por edhe sot e kësaj dite tani që po flas, edhe nuk e di, jam shumë nuk e di se si shprehem tash. Luan, 2 ditë para më the se të largoj nga shtëpia, i e zënë në telefon. Po jam zënë në telefon, jam zënë vetëm për çështjen e tradhtisë që më ka bërë. Po mirë, ti në Greqi, ajo në Gramsh, si e zbulove ti tradhtin? E zbulova nuk mund të shpreh tash dhe ato se si e zbulova. Nuk mund ta them. Po e zbulova. Ndoshta janë fiksimet e tua, se largësia Nuk janë fiksimet e mia, nuk janë fiksimet e mia, se ajo kur iku nuk iku as ke babai as kund, po iku tek ai. Ju atë person e keni zbuluar, e njihni, që më thatësh nga Elbasani? Jo, nuk e njoh kështu si person, po e di me kesh dhe kam kontaktuar me atë person edhe ka vajtur e ka takuar dhe vajza aty në Elbasan, më kanë thënë që jeton. Po. Edhe ka kontaktuar dhe vajza dhe kanë thënë që tashi unë e bëra këtë që bëra dhe nuk kthehem dot më mbrapsh. Vajza ka shkuar tek nëna në Elbasan. Po, edhe ajo ka qenë në Gramsh para 2 ditësh i ka takuar fëmijët. Po mirë, ajo nuk qenë e humbur. Si? Silvana nuk është e humbur, përderisa e ka takuar vajzën. Po, e ka takuar, po. Pra, momenti që u largua nga shtëpia, pas sa ditësh vajza juaj e gjeti nënën? Atë e gjeti policia brenda ditës, që atë ditës e vajza vajti denoncoi për humbje, me fjalë për braktisje fëmijësh, e denoncoi në polici. Po. Edhe po atë ditë në darkët e ka thirrur shefi i policisë Gramshit, e ka thirrur në komisariat dhe ka qenë në komisariat. Unë kam shkuar në Shqipëri ditën tjetër, jo atë ditë. E qartë. Po. Edhe nuk e di se çfarë ka biseduar atje në polici, nuk e di çfarë ka thënë. Nuk e di çfarë. Ka thënë që me fjalë dhunë psiqike, psikologjike, si quajmë këto, nuk e di. Kaq ka thënë, po nga unë këtë nuk e ka patur ndonjëherë. Kjo është Ajo të ka akuzuar se ti ke ushtruar dhunë psikologjike tek ajo? Po, kështu më ka akuzuar në komisariatin e Gramshit, këtë më ka akuzuar se kam ushtruar dhunë psikologjike, po këtë nuk e ka patur, se Silvana una çdo thuajse çdo 2 muaj dërgoja nga 1500 euro, me fjalë që edhe vetë ajo punonte mirë te diku te 400.000 lekë. Me fjalë të ardhurat nuk i kanë munguar, dhe liri daljen e ka patur, po thuajse nuk e di se çfarë them, pa limit. Nuk e kam ndaluar kurrë askund që të shkonte. E kuptoj, po. Nuk e kam ndaluar. Në momentin që vajza bëri denoncimin në polici dhe policia e gjeti Silvanën dhe e mori në pyetje, ti erdhe në Shqipëri, ti nuk mundet do të takosh? Kam ardhur ditën tjetër, nuk e kam takuar, e kam takuar mbas një jave që i kam marrë një prokuror për fëmijët.
që ti marrë këtë. Ma ka lëdhënë prokurën, kemi qenë në një noteri aty, po nuk kam biseduar fare me të sepse ishte me tjatin dhe me vllajin, edhe nuk pata shanse fare që të flisja me të. Pra ajo, me sa po kuptoj unë, kërkon ndarjen prej teje. Po kështu mendoj dhe una që kërkon ndarje për me. Ajo të dha prokurën për fëmijët dhe nuk komunikove asgjë me Silvanën. Po, prokurën më dha, në rrjetet sociale më ka bllokuar, deri ke numrin e telefonit më ka bllokuar komplet, asgjë. Nuk ka mundësi të komunikoj me të. Po mirë, po fëmijët ti ka lënë ty? Fëmijët? Se i bie Po, mi ka lënë mua. Po. Se është pak e rëndë me thënë drejtën që ajo mirë që kërkon ndarjen prej teje, është e drejta e saj, por tani nuk mund të braktisë 3 fëmijë. Dhe sidomos djalin e vogël. Fëmijët i ka lënë në shtëpi, fëmijët, tash fëmijët për 4 ditë do shkojnë në Shqipëri dhe do t'i marr. Por fëmijët për gjatë gjithë kësaj kohe kanë qëndruar vetëm në shtëpi? Po, vetëm kanë qëndruar vetëm. Kujdeset vajza e madhe. Po, kujdeset vajza e madhe, po. Nuk e njerëz të afërm aty në Gramsh? Kam një motër, po ajo ka shtëpinë e saj dhe është në punë gjatë gjithë ditës, vetëm ndonjëherë ndarë, ti shikon ndonjëherë, po s'ka mundësi edhe ajo të kujdeset se ka dhe ajo familjen e saj. Po gjyshrit e fëmijëve, prindit e Silvanës, ku jetojnë? Prindrit e Silvanës jetojnë në Tiranë dhe nuk kanë tentuar fare që ti telefonojnë fëmijët fare, nuk i kanë marrë fare në telefon. Që ditën që Silvana ka ikur nga shtëpia, ata 2 ditët e para, 3 ditët e para mos gënjej i kanë marrë në telefon. Pastaj kanë shkputur dhe telefonatat nga fëmijët, nuk e di. Nuk i kanë marrë me. Më duket e çuditshme e gjithë kjo situatë që gjyshrit përmbesën dhe dyniprit. Po, nuk e di, se si çfarë zemre kanë këta njerëz, nuk e di. Nuk mund ta kuptoj, edhe ka qenë vetë gjyshi i fëmijëve, ka qenë vetë që atë ditë që më ka dhënë prokurën, e ka marrë, e ka futur në makinë edhe e ka çuar sërish në Elbasan te bashkëtuesi. Nuk e di a ka bashkëtues, po me sa flitet edhe është bërë qartë edhe nga ana e gocës, është me bashkëtues. Luan, e kuptoj që Silvana nuk ka dashur të komunikojë me ty asgjë. Por prindrit e saj nuk komunikuan, ti me Ishvjerri nuk komunikove? Jo, e kam takuar në një kafe, atë ditë që kemi marrë prokurën, e kam takuar në një kafe dhe i kam thënë si e bëre këtë më Silvana. Dhe më tha mua që unë me atë person kam 1 vit. E dua dhe më do. Kaq më tha. Fjala e saj ka qenë vetëm kjo. Pra ajo ta pas ka pranuar me gojën e saj që kishte 1 vit që kishte. Ma thonë në syt të babait saj, në syt vëllait saj dhe në syt fëmijëve të mi, me fjalë. Ishim të tërë ulur në një lokal aty diku aty në Gramsh, edhe më tha që unë atë person e dua, kam 1 vit me atë person. Thash ku Silvana si e bëre këto? Pse e bëre? Por e dua dhe më do tha. Kaq. Po fëmijët thash, fëmijët pastaj u hodh gjyshi i fëmijëve, tha që fëmijët janë tut. Po fëmijët janë vetëm mi, tash se unë nuk i solla mbrapa fëmijët. Fëmijët i kemi bashkë. Pastaj u hodh Silvana që tha jo, fëmijët i kemi bashkë, ta nuk i ka vetëm ai. Me i fjalë u përgjigj babait saj. Por për fëmijët çfarë vendosët ju të dy? Ti me Silvanën. Se nëse ajo i paska dhënë ti nuk të vendosur asgjë për fëmijët. Unë fëmijët tash për punë javë do shkojnë në Shqipëri, do t'i marrë dylla pasaportat, i kanë marrë pasaportat, fëmijët i kanë në dorë. Edhe tash do t'i marrë këtë. Por gjykatës i është drejtuar Silvana për të kërkuar divorcin? Ke informacion? Për këtë nuk kam informacion fare për këtë, nuk e di. Kur isha në Shqipëri pyeta një shokun tim, punon avokat, pyeta jo, tha deri tash nuk ka hedhur gjë. I dashuruar, ti më thej që vajza ka shkuar dhe ka kërkuar nënën në Elbasan dhe e ka gjetur. Po e ka gjetur, e ka takuar, duke ditur që ajo nuk jeton bashkë, ka qenë edhe në Gramsh bashkë, ka takuar para 3 ditësh, ka takuar dhe fëmijët. I ka dhënë me fjalë kafe fëmijëve në Gramsh, ku diun çfarë kanë bërë, se s'kam qenë aty, po sipas fëmijëve kam mësuar. Po, e qartë. Unë dua të të pyes për takimin që vajza pati me nënën e saj në qytetin e Elbasanit, duke ditur që ajo ta paska pranuar vetë që unë kam një djalë nga Elbasani, kam 1 vit që e dua dhe jetoj me të, kjo gjë ka mbaruar, është fakti kryer, nuk është nevoja më të dyshosh. Vajza ka shkuar në Elbasan, e ka gjetur nënën po në Elbasan, çfarë i ka thënë nën e bi, se vajza është 19 vjeç, është e madhe tani. Çfarë kanë thënë? Vajza më ka thënë që është në as këte, as ande. I ka thënë që nuk di se si do bëj, ka thënë, kaq i ka thënë vajzës. I ka thënë goca që do kthehesh. Nuk di se si do bëj, ka thënë, nuk e di çfarë bëj, nuk e di çfarë bëj. Po unë e shoh pa realizueshme këtë gjë se ke parasysh ajo nuk më kontakton fare, ka pothuajse gjithë kohë, më ka bllokuar në të gjitha, kam tentuar që ta marr, nuk e marr, jam i bllokuar komplet nga ana saj.
Ajo të ka bllokuar në të gjitha rrjetet sociale edhe numrin tënd të telefonit. Në të gjitha rrjetet sociale më ka bllokuar dhe në numrin e telefonit më ka bllokuar. Por nëna, pra Silvana ka ardhur në Gramsh që ka takuar fëmijët para 3 ditëve. Po i ka takuar para 3 ditësh, ka qenë me fëmijët në Gramsh. Dhe çfarë ju ka thënë fëmijëve? Asgjë, nuk është shprehur fare, nuk me fjalët e saj si nën, kaq, nuk është shprehur asgjë. Ajo ja ka pranuar dhe të bijës, vajzës, që kam një tjetër dhe do jetoj me një person tjetër. Po, kjo tashmë është bërë e qartë, është bërë e ditur. Është bërë e ditur. Nuk e di se si të them, po kjo që është, s'di që të them më deta. Me gjithë të situatë që ka ndodhur Luan, ti kërkon që ajo të rikthehet? Unë them që ajo të kthehet në familjen e saj. Nuk e di, në qoftë se e mbush mendjen nuk do ta lë sekondin më në Shqipëri. Të vi të jetoj këtu. Do bëj të pamundurën dhe i kam plotësisht mundësitë që ta marrë këtë, të jetojnë me fëmijët e saj dhe pos më deshi mua, unë se kam problem, kam detyrim të i paguaj shtëpinë, ushqimin të tëra që mos më ngoj asgjë. Në qoftë se do mos rri me mua, po të jetë bashkë me fëmijët. Mos të ndahet nga fëmijët. Po, mos të ndahet nga fëmijët, vetëm këtë dua nga ajo, nga fëmijët, jo nga mua, pos më deshi mua, le mos më dojnë, nuk e kam problem fare, nuk e kam problem. E dua, ta them të drejtën, e dua me gjithë shpirt, dhe pse ajo ka bërë gjithë këto veprime kaq turpshme, përsëri e dua. E dua. Edhe në rast se ajo nuk do të jetojë me mua, le mos jetojë me mua, s'ka gjë, po të vi këtej e kam detyrimin që t'ja paguaj të gjitha shpenzimet, edhe do t'ja dalë në banë, jam shumë i bindur që t'ja dalë në banë. E qartë, unë e kuptoj që ti vazhdon ta duash nënën e fëmijëve, por nëse, pa ajo i pas ka dhënë fund, do të thotë që ka humbur dashuria tek ajo për ju, Luan. Se di, kështu mendoj dhe unë. Përderisa ka gjetur një partner tjetër, ka ikur me atë tjetrin, ka lënë dhe 3 fëmijët e saj. Po, kështu e ka bërë. Edhe se di, nuk e di si mund të lindë ata fëmijë që i kanë të 3 si vije, nuk e di se si ja bëri zemra që e la, nuk ishte edhe aq e ngarkuar, nuk ishte edhe aq i lik, si mund ta quajmë. Kam qenë një njeri normal, një njeri i punës në jetën time, nuk e di, që të merr me pije alkolike, të merr me pisleqe, me nuk di çfarë të shpreh, nuk e di. Luan, e qartë, po të flasë shumë hapur dhe shumë sinqerisht si një grua dhe unë jam një grua, jam një nën. Një burrë që s'pi cigare, nuk pi alkool, që sjell para në shtëpi, nuk do të thotë domosdoshmërisht që është burri ideal për gruan. Po. Ma mirë kupto të gjithën këtë që them. Ti i ke mbajtur me para, ke punuar, ke bërë sakrifica, por prezenca jote fizike ka munguar gjithmonë atë familje. Po, është vërtet, kjo po, është vërtet që ka munguar. Si tek fëmijët. Po, këtë nuk ja fal vetës, ta thash edhe pak më parë, këtë nuk ja fal vetës. Por gjithsesi, ajo që mua më habit në gjithë të histori, Luan, dhe sinqerisht më vjen shumë keq të shkatërrohet familja pas 19 viteve martesë. Sa vite keni konkretisht? 19 vjet martesë. 19 vite martesë, të shkatërrohet familja është gjë më e dhimbshme, më e tmerrshme, besoj që mund t'i ndodhi njeriu në jetë. Se familja është gjë më e shtrenjtë, po të shkatërrua ajo, ngelesh. Nuk e di, nuk e di se si të them. Unë dua që Silvana të kthehet të paktën me fëmijët e saj, po jo në Shqipëri. Në Shqipëri të bashkëtuesi i saj nuk mund t'i çojë fëmijët. Këtë nuk do t'ja lejoj, se ka thënë dhe vajzës që çunat mund t'i marr. Ti jetojnë me mua, po nuk mund t'ja lejoj dot me bashkëtuesin e saj, unë fëmijët e mi nuk do ketë shanse që t'i marrin. Fëmijët e mi t'jetoj bashkë me ta. E qartë, po nëse ajo i drejtohet gjykatës, Luan, bën kërkesën për divorc, ndodh divorci, vendos gjykata pastaj. Kush do marrë kujdesarin? Atëre mund të marri atë që do t'i caktoj gjykata, po mund t'i marri. Se realisht as ti as Silvana nuk vendosni dot për fatin e dy fëmijëve. Atë ditë të tërë di gjykata. Sepse vajza është 19 vjeç, është moshë madhore. Por për djalin 9 vjeç më të voglin, padyshim që gjykata mund t'ia lërë dhe nënës. Është një gjë që e di. Duhet përgatitesh për këtë pjesë, në momentin që ajo do i drejtohet gjykatës dhe të kërkojë divorcin dhe më pas gjykata do vendosi kujdestarin njërit prind dhe prindi tjetër, padyshim do ketë të drejtat e takimit dhe do ketë edhe detyrimin e pagesave ligjore për fëmijën. Por e gjithë kjo që mua më çudit, Luan, në gjithë historinë e familjes tënde, është që mirë Silvana gaboj, sepse
Përpos që ti mban fajet dhe thuaj faji është timi se unë e lash vetëm isha në emigracion, ajo nuk është e pafajshme. Padyshim, përderisa ajo kishte një vit që tradhtonte me një person tjetër, është e fajshme. Ku shumë mirë nëse i vinte fundi martesës, ajo nuk të donte më, mund të telefononte, të thërriste dhe ndaheshit si njerëz. Nuk ishte pse të ikte në lloj forme. Por gjithsesi nuk e paragjykoj dot sërish atë zonjë në fëmijëve të tu. Këtë doja thoja edhe unë që të më thoshte të më thërriste në Shqipëri që Luan duhet të vish, kemi gjëra për të biseduar, edhe unë do shkoja, nëse ajo do ndaj, le të ndaj, po jo kështu që ti lentet e ti këtë nuk e di se si e bëri. Apo e bëri nga shpejtësia, nuk e di, apo se mendoj gjatë, nuk e di se si e bëri. Luan, ti kishe kohë më the që dyshoje se apo tradhtonte. Po kisha kohë, po thuaj se kisha shumë kohë që dyshoja ke ajo, po nuk i pata thënë asgjë, Kur mësova çdo gjë pastaj, e mësova çdo gjë, atëre e kam se më e para, pastaj dhe unë. Nuk mund ta fsheh këtë që kam bërë, nuk mund ta fsheh. Mbase nuk bëra mirë që të çdo gjë nuk zgjidhet me të mirë, jo me fjalë, po më acaroj, nuk e di se si reagova në atë moment. Është e kuptueshme në momente kur zbulon tradhtim e partneres, qoftë edhe nga ana tjetër Silvana nëse do zbulonte tradhtim nga ana jote, padyshim që është e rëndë dhe fjalori mund të jetë pak i ashpër mes dy palëve. E kuptoj çfarë mund të ketë ndodhur atë natë kur ke diskutuar me Silvanën. Por ajo që mua më bën habi në gjithë historinë e familjes tënde është, mirë Silvana iku me një tjetër, por nëna babai, domethënë nuk të dhanë asnjë shpjegim, nuk të folën, nuk i flasin asnjë lloj shpjegimi. Edhe biles ai vjeri më ka thënë që duhet ta kishte bërë më parë këtë. Në rast se s'ka dashur, kjo duhet ta kishte bërë më parë këtë. Kaq më ka thënë vjeri. Fjala e tij ka qenë kjo, po mirë më ta kishte bërë tash po. Tash ti për këta fëmijë si do bëjmë? Fëmijët janë të tutëm sa mua, prap. Fëmijët janë të tutë, po s'janë të mirë tash se unë nuk i solla fëmijët mbrapa ti kisha me një tjetër e disia cila Silvanës. Fëmijët i kemi bashkë, po mirë po aty u hodh Silvana dhe tha që fëmijët i kemi të dy, jo vetëm ai. Padyshim, ajo është nëna dhe i dhimbsen fëmijët e saj, sido që ti jetë. Prandaj dhe ka këmbgulur që djem t'i marrë ajo. Pasi vajza është e rritur, është 19 vjeç që do niset në universitet. Nuk mund t'ja lë dhe ta fëmijët asaj, nuk mund t'ja lë. Tani për tani nuk mund t'ja lë, se nuk e di se ai çfarë njeriu ka marrë, nuk e di me kë jeton, nuk e di se çfarë bën, nuk e di dhe nuk mund t'i lëshojë fëmijët në dorë të asaj tash. Ti fëmijët do i marrësh aty për pak ditë, do i sjellësh në Greqi. Po, do t'i marr për pak ditë, brenda javës do t'i marr këtu, po. Po vajza e madhe do vi apo vetë dy djemt? Po, do ta marr edhe vajzën, Po vajza vetë çfarë t'ka thënë? Po vajza çfarë ka thënë, mendimin tim ka dhe ajo që të bashkohemi. Sigurisht, kush është ai fëmijë që dëshiron që nëna dhe babai të ndahen? Asnjë fëmijë në botë. I duan prindit të jetojnë bashkë. Ka bërë të pamundur dhe vajza ka bërë të pamundur, po unë e shoh të paralizuar me këtë gjë tani. Gjithsesi unë dua që t'i them Silvanës të kthehet ke fëmijët, mos të shikoj më për mua, vetëm të kthehet ke fëmijët. Të vi këtë të ri, nuk do ta prezantis kur kam të drejtë t'ja paguaj të gjitha shpenzimet dhe do t'ja paguaj, jam plot i bindur me këtë që do t'ja paguaj të gjitha. Vetëm të ri me fëmijët. Tashi nuk e di se si ka marrëdhëniet me bashkëtuesin, mbase e kanë vendosur që të jetojnë bashkë. Nuk e di. Nuk e di ç'them. Ti arrite të kishe kontakt me bashkëtuesin, ai ta mohoi? Po arrita dhe ma ka mohuar. Ma ka mohuar që ka thënë nuk e njoh fare se kush është. Kaq më ka thënë. Kam arritur që t'ja marr edhe numrin, ja kam gjetur edhe numrin. Edhe më ka marrë ai në telefon, jo unë atë. Më ka marrë ai në telefon. Që ka thënë nuk kam të bëj fare me të. Shumë ka thënë. E kuptoj, ti je i gatshëm ta falësh Silvanën nënën e tre fëmijëve të tu. Jam i gatshëm ta fal, tash bëri çfarë bëri, nuk dua t'ja di fare dhe nuk nga ana ime nuk do ketë zë fare. Vetë kthehet ke fëmijët. Jo me mua, në rast se s'ka dëshirë të ri me mua, unë nuk e kam problem fare. Nuk e kam problem. Unë dua t'i shoh fëmijët e mi të lumtur me nënën e tyre, se unë jo se do t'i mbaj fëmijët, por nuk mundem se nuk më lë puna që të kujdesem për fëmijët. Nuk më lë puna, nuk kam çfarë bëj më parë, të mbaj fëmijët apo të shkoj në punë, nuk e di. Luan, ti ende nuk e pranon ndarjen, se ti po më thuaj që le të vi në Greqi, mos jetoj me mua, vetëm të rri me fëmijët e mi, që do thotë jo, ndarjen nuk e pranoj. Nuk e pranoj. Nuk dua që të ndahem nga ajo.
Silvana ka një tjetër partner, mund të jetojë me një tjetër burr dhe të kujdeset edhe për fëmijët e saj. Ti ke të vështirë ta pranosh këtë gjë. Tashi po të vi këte me atë bashkëtuesi nuk mund të vi këte. Nuk mund të vi këte. Unë fëmijët nuk do t'i lë, me fjalë që ajo të jetoj me të, edhe të ketë fëmijët e mi, këte nuk do ta pranoj. Këte nuk do ta pranoj. Gjithsesi, unë uroj dhe shpresoj që Silvana të reagojë për fëmijët. Ajo ka marrë një vendim për martesën. Pas 19 viteve, ajo me sa po kuptoj unë do t'japi fund martesës. Dhe përderisa ka thënë që 2 fëmijët e vegjël dua t'i mbaj unë, 2 djem, do thotë që ajo do i drejtohet gjykatës dhe do kërkoj kujdestarinë e tyre. Si janë nën moshë. Po dhe këtë mund ta bëj, por për tashi ajo në rast se është me atë tjetrin, nuk e di se si do guxojë t'i fusin fëmijët në shtëpinë e tij, nuk e di. E qartë, një baba, qoftë dhe një nën nga ana tjetër e ka të vështirë, por e mendon që fëmijët mund të rriten me partneren e re të babait ose të nënës së tyre. Por Luan, nëse do ndodhi kështu, mundohu ta pranosh. Në fund të fundit kjo është jeta. Unë e pranoj, unë thashë edhe këtë që e pranoj dhe kur them që e pranoj jam shumë i bindur, e pranoj dhe nga mua nuk do ketë më zë kurrë në këtë botë. Kur nuk do ketë asnjë lloj gjëje dhe nuk kam të drejtë të them as ku ishje, as çfarë bëre, as pse e bëre. Fare unë do ta zë sikur s'ka ndodhur asgjë. Mirë, dëgjuam zotin Luan, i cili tregoi ngjarjen që i kishte ndodhur me bashkëshorten e tij, zonjën Silvana, e cila pas konfliktit që ka pasur me bashkëshortin është larguar nga shtëpia dhe i kishte pranuar se kishte një vit që kishte nisur një marrëdhënie, një raport me një tjetër person dhe kishte dhënë fund martesës. Unë dëshiroj që në këtë live ta marr zonjën Silvana për të dëgjuar padyshim të zërin e saj. Silvana, përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Odeta Dume, si jeni ju? Mirë. Në fakt, bashkëshorti, babai 3 fëmijëve të tu, Luan Zero, Po. më ka telefonuar dhe më tregoi ngjarjen që ti je larguar, ke lënë 3 fëmijët. Është penduar për jetën që ka bërë, largimin nga ty dhe kishte një mesazh për të përcjellë. Po. Që të kthehesh tek fëmijët. Në rregull, unë të kuptoj, por unë nuk e di a e kupton ti sa vite kam unë me atë njeri dhe drejtimi im ky qetë, sepse në fundit Europi e bën një zgjedhje. Nuk shtyhesh ashtu. Kam 18 vjet me atë njeri dhe nuk e shtyja dot më. Nuk është hera e parë që unë largohem nga shtëpia. E dashur, unë nuk të paragjykoj për veprimet e tua, por thjesht çfarë ndodhi që ti vendosi të jepje fund një martese 18 vjeçare, 18-19 vjeçare, duke lënë edhe 3 fëmijë në shtëpi, domethënë çfarë të shtyu? Më shtyu nuk e di, dola nga vetvetja. Mbi të gjitha, sepse arriti burrit merrte në telefon orën 1 të natës, 2 të natës, sepse unë punoja me turne. Po. Për të ushqyer fëmijët. Nuk imagjinoj dot çfarë njeriu dhe çfarë u ka gënjur dhe u ka mashtruar juve, sepse ai mashtron dhe gënjen për çdo gjë, por të flas si motër. Po ju dëgjoj. Punoja në një pizzeri deri në orën 12 të natës edhe do flia gjumë gjezë deri në orën 19. Më falë për shprehjen, po të arri burrit, marrin telefon, pse fleti gjithë ditën nga të natën. Ka koma më të këqija. Po marr shembull, sepse bën pazar, pse del ti, nga breth ti, ku shkon ti? Tani, të arri burri që unë punoj deri në 12 natës, edhe do flia gjumë gjezët, ai çka ke më që flet për ditë ti, ku të natën? Nuk është vetëm kjo. Kam 18 vjet dhe unë mund të kem ikur mbi 10 herë që kam bërë me polici. Nuk është hera e parë që ti largohesh nga shtëpia. Jo, nuk është hera e parë. Dhe unë me atë njeri nuk kthehem më. Dhe nuk keni pse e ndihmoni fare. Unë me atë njeri i kam hequr vizë. Sa për fëmijët nuk kam për t'i lënë kurrë. Fëmijët do t'i marr kur t'i vinë koha. Luani më tregoi që ti ja ke pranuar me gojën tënde që kishe një vit që e tradhtohej me një person nga Elbasani dhe ai mendon që aktualisht jeton në Elbasan me partnerin e ri. Po.
sepse do e bëja një zgjedhje timen. Nuk mund të jetoja dot me atë njeri. Me atë njeri nuk mund të jetoja dot më. Në fakt Luani më tregoi që në 9 korrik, përpara se ti të ikje, ishit zënë, ishit debatuar dhe ai e tha që e kam Silvanën. E pranoi këtë gjë. Pa, normale, atë natë që atë ditë me latë në mëngjesit që kam ikur, e kam bërë gjumin me frikë. Erdhi pastaj. Pastaj, me që bënde ai. Pse unë duhet jetoja me frikë? Pse unë mund të rria gjithë natën pa gjumë për ati njeriu? Pra, ti i ke dhënë fund marrëdhënies me Luanin. Po, me atë njeri nuk kthehem më. Me atë njeri fare dhe nuk duat as të flas, as të shikoj. Do i drejtoj. Sepse ai llogaritë më vjen keq edhe për fëmijët, sepse i mashtron dhe fëmijët, gënjen dhe fëmijët. Nuk di çfarë të them. E qartë, por ndoshta shpeshherë ai të telefononte, se dyshonte se ti mos kishe ndonjë partner tjetër. Kjo gjë, ai ishte e vërtetë në atë kohë që ti kishe gjetur një person tjetër? Ai e pranoi që faji është imi, emigracioni, largimi nga Silvana e detyroi atë të gjente një burr tjetër. E pranoi deri diku këtë gjë. Nuk është ajo, sepse nuk është ajo, se ai nuk ka ndetur me vite andej. Ai 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj. Nuk ka ndetur edhe 5 muaj, edhe 6 muaj pate, nuk është ajo. Po është sjellja që ai sjellësh sa vinte dhe vetëm bësh keqësohesh me mua. Por nuk mund ta duroja. Nuk mund ta duroja. Do i drejtohesh gjykatës, kërkosh divorcin? Po. Unë nuk e di nëse do një mesazh ti japësh Luanit. Ai më dha një mesazh për ty dhe unë dua që ta përcjell. Ai tha dhe nëse nuk më do mua, nuk do të kthehet tek mua, të kthehet tek fëmijët dhe patjetër që do pagoj të gjitha detyrimet. Nuk e bëj, sepse e kam bërë dhe atë që ai të ka thënë ty janë. E kam bërë edhe ka ardhur dhe vet atje. Madje e kam bërë dhe kemi qenë Tiranë me qera. Kemi jetuar një vit e gjysmë, më gënjeu, tha do ikim Greqisë, do kthehemi më dhe më çovi përsëri atje. Edhe vujtjet vazhduan akoma po më keq. Më fal, nuk mund ta quash burr që ke frikë të dalësh me një burr si ai në kafe, se çfarë do lloj moshe që ishte në kafe, kishte frikë të dilje me burrin e vet për kafe, sepse po të shikonte çfarë do lloj moshe, ai thoshte ti ke të bosh me këtë, pse të shikon. Ka qenë xheloz. Por çdo unë kisha frikë të dilja në kafe me atë, apo xhiro. Kisha frikë. Por fëmijët, Silvana, apo fëmijët si kanë reaguar me largimin tënd, sidomos vajza që është 19 vjeç, e ke takuar vajzën. Çfarë të ka thënë? Po, pardje takuar vajzën. Çfarë do thonë, fëmijët e din, fëmijët kanë parë lloj gjestesh në shtëpi, me mua me atë. Fëmijët kanë parë të merr, dhe ai e di shumë mirë, dhe ai nuk e di me çfarë fytyre drejtohet ke juve. Po duhet e din shumë mirë fëmijët. Dhe në këtë live ka ardhur momenti që të kemi një përballje mes çiftit, mes Silvanës dhe Luanit, gjithnjë me shpresën për të gjetur gjuhën e përbashkët për hir të 3 fëmijëve të tyre. Dhe i ftoj të dy tani. Jam këtu me Silvanën dhe Silvana më tregoi që i ka dhënë fund kësaj gjëje dhe nuk ka qenë asnjëherë e lumtur me ty. E di. Ndoshta veprimet që ti ke bërë, mënyrën se si e sjellur me të, e ka detyruar këtë nën të iki, të largohet dhe të japi fund kësaj martese. Nuk e di Odeta, unë them që të japi një mundësi jo mua fëmijëve të saj. Fëmijëve, vetëm për fëmijët. Asgjë më shumë nuk dua nga Silvana. Vetëm fëmijët, të japi një mundësi. Shumë mundësi atyre fëmijëve. Kam dhënë shumë mundësi. Nuk mundem më. Luan, Silvana, për fëmijët. E kam bërë për fëmijët, e di shumë mirë se e kam bërë për fëmijët.
Që ke gocat, kur kishim vetëm gocën që ishte vetëm 6 muajshe. E kam bërë, kemi bërë letrat e divorcit, jemi paraqitur në seancën e parë, edhe kam menduar që për vajzën time s'bëhet njëri baba. E jam kthyer këty. U bë me djem, përsëri e njëjta avas. U bëm dhe me djalin tjetër përsëri një avas. Sa e do vazhdoj të jap mundësi vetëm për fëmijët? Kjo është zgjidhje për mua. Në fundit s'ka fund për çdo gjë dhe nuk jap mundësi më fare. Si t'jetë shkruajtur edhe për fëmijët. Nuk jap mundësi më. Nuk e di Silvana, nuk e di. Kam bërë gabime, e pranoj. Po edhe ti ke gabime. Unë kam qëndruar shumë okay tyja. Mua më detyrovi vetëm sjellja jote, që u jam larguar nga fëmijët dhe nga tyja. Se me ato gjeste që bëja ti, edhe unë fund çdo gjëje. Silvana, po ti jetën e ke patur të lirë, gjithmonë në jetën tënde, kur të kam penguar ndonjëherë? Çdo gjë pra, çdo gjë. Të thash, çdo gjë, mos e hapim barkun edhe më shumë. I lëm gjërat këtu ku i kemi drejtim, edhe s'ka. Nuk jemi as të parët, as të fundit. S'di që të them, nuk e di, unë them që më të bëj, nuk e di. Këtë që kam nisur do ta bëj. Nuk them. Ja. Sepse nuk është hera e parë që unë jap shumë mundësi që kthehem te fëmijët. Që ku ka qenë vajza 6 muajshe e di shumë mirë. 1 herë, 2 herë, 3 herë, apo bëhet përsëritet 1 herë, 2 herë, kjo gjë, çfarë mund të kthehem unë më tek tyja? Për çfarë mund të kthehem unë kur kjo nikja ime mund të kenë ndodhur mbi 10 herë? Ti e di shumë mirë. Jo, nuk është ka ndodhur 10 herë. Ka ndodhur pra, e di shumë mirë njerëzit. Shumë mirë e di njerëzit. Luan, ajo aktualisht ndodhet në shtëpinë e partnerit të ri. Ti e ke të vështirë ta pranosh ndarjen, por ndoshta tani duhet ta pranosh. Ajo thot dua të jap fund kësaj gjëje. Gjithsesi unë i bëj thirrje Silvanës, përballë kam, ta mendoj edhe një herë, mos shkatërroj gjithë ato vite që i ndërtoi. Ndoshta edhe për fëmijët, ndoshta edhe Luani po të premton që do ndryshoj. Duhet të them Silvanës që në sekondin që të bashkohet me fëmijët nuk do të jetojnë asnjë minutë në Shqipëri. Fare. Asnjë minutë në Shqipëri. Do që t'jetosh me ty, ti je i njëjti. Ti nuk ke ndryshuar, e ke kuptuar vetëm që ti vetëm një e ke qësuar në gjendja? A e ke kuptuar vetëm tate? Çdo gjë është në dorën tënde. Ti e di vetë se si mund bash për jetën tënde, nuk mund të marr përsipra idetë e tua, se ti e di vetë. Po në rast se kthehesh ke fëmijët që në sekondin e parë je në Greqi, edhe në qoftë se nga mua do të zgjesh diçka më të vogël, ke lirinë tënde të ikësh urgjentisht. Këtë ta premtoj dhe përpara gazetarës, po ta premtoj me gjithë shpirt. Nuk mund të premtoj unë ty asnjë gjë më, sepse jam djegur me ty. Nuk ta thash, nuk është hera e parë. Njerë, hajde ndodhi njerë, po vetëm njerë, po jo të ndodhi prapë. Silvana, ndoshta largimi jot për afro 2 muaj e ka bërë Luani të ndërgjegjësohet? Po nuk është hera e parë, Odeta. Nuk është hera e parë. Unë kam ikur dhe herë të tjera. Me 1 fëmijë, me 2, kam ikur dhe herë të tjera. Unë nuk dua të ndrysh sinqerisht në problemet tuaja të brendshme, sepse zemra jote dhe zemra e Luanit e di të vërtetën. Por ndoshta mos i humbisni dhe mos i flakni gjërat. Jepini kohë njëri tjetrit, reflektoni, ndoshta edhe ti Luan do t'i japësh kohë Silvanës të reflektoj, edhe ty të duhet vetë kohë. Jepini kohë njëri tjetrit të reflektoni. Atë do ja jap. Dhe ndoshta i gjeni gjuhën e përbashkët. Ndoshta ky largimi kështu. Unë i premtoj Silvanës se edhe një rast, në qoftë se do ketë vetëm një gjë të vogël nga mua, Silvana ka të drejtën të ikin, edhe nuk e di se si them. Vetëm t'ja japin fëmijëve dhe këtë mundësi edhe një herë, edhe pastaj në qoftë se nga mua Silvana do ketë diçka më të vogël, nuk e di, është e lirë të ikin, të bëjë si ti do shefi. Pastaj nuk mund ta. Unë këto 18 vit mundësit vetëm për fëmijët i kam dhënë. Jo për mirë, Silvana, i kemi duke i rritur, nuk është mirë.
vetëm për fëmijët. E kam dhënë kontrakt. Në fundit të dalun nga vetja ime për tyja. Dalun nga vetja ime për tyja. Të ngrihem tikin drejtim të paditor. Pse? Silvana, ja pranoj vetës. Ja pranoj. Nuk mund të bëjmë më asnjë gjë. Atë që kam nisur, nuk mund të kthehem më. Për fëmijët do punojmë të dy. Do t'i rrisim siç i kemi rritur. Do t'i mungoj unë apo ti, është e drejta e tyre. Jo e drejta e tyre, është e drejta jonë. Silvana, nuk e di se si them. Unë them jepja mundësi fëmijëve. Nuk do të jetosh në Shqipëri fare. Këtë ta premtoj që sekondat e para. Po pra, po të them. 18 vjet mundësinë për ata fëmijë kam bërë. Po jepja edhe një herë. Është e kot pra. Është e kot. Mas një vit apo mas 2 viti do ndodhi prap. Jo, nuk ka për të ndodhur, Silvana. Luan, çdo gjë do ndodh. Mos këmbun. Nuk ka për të ndodhur gjë. Ke jetën tënde e ke në dorë vet, Silvana. E ke në dorë vet. Ka marrë peng 18 vit. Se vetëm për ata fëmijë. Nuk jam as e para dhe në fundit kërkoj dhe unë lumturinë time, jetoj dhe unë e lumtur. Patjetër. Për lumturi do kërkojmë ne dhe pa fëmijët që t'jemi të bashkuar. A kam të drejta? Po patjetër, është drejta jote e plot, nëse ti nuk e qenë lumtur me Luanin. Për ata fëmijë kam bërë atë sakrificë, ose do rri për fëmijët ose për atër të fëmijëve, për hir të fëmijëve. Nuk është çdo gjë vetëm fëmia. Luan, mos këmbgul që ktheu. Jepi pak kohë. Jepi Silvanës pak kohë. Unë shikoj që ajo ka nevojë për kohë. Ka nevojë për kohë të reflektojë. Jepja këtë kohën dhe jam i sigurt që ajo do reflektoj shumë shpejt. Sepse ajo është nën dhe unë e shikoj, e dalloj nga sytë që ka dhimbje brenda vetes saj dhe është e qartë, kuptohet. Është një femër që i ka munguar Luani fizikisht, i ka munguar Luani që ajo do dëshironte, i ka munguar ai burr ta ketë pranë vetes, kështu që të gjitha këto gjërat Luan, ti duhet i ndryshosh tërësisht e vetja jote. Do ta pres. I jap fjalën që do ta pres. Do ta presësh po me ndryshime të mëdha. Është shumë e rëndësishme. Ndryshime të mëdha, ja thash edhe vetë Silvanës, nëse nga mua do ketë diçka më të vogël, një shqetësim më të vogël në jetën e saj. Silvana ka jetën e saj dhe le të ikë. Unë nuk qefi pastaj asaj nuk kam të bëj asgjë më me Silvanën, kurrë në botë nuk do ta bezdis me Silvanën. Vetëm të japi të një mundësi fëmijëve të vetë, mendohet edhe një herë. Unë nuk e njoh Silvanën, nuk të njoh as ty, por ajo duket që ka sy të trishtuar dhe mua vjen keq për këtë gjë. Nuk është ajo, Luan, nuk është ajo. Ta rrish ti, të marrësh në telefon, mos t'i flasim gjërat tu. Në fundit, ik zhduku ti, kam hequr vizën, njerëzve tu, kam hequr vizën këtë, ti je e fundit për mua. Isha e fundit. Bëra drejtimin që isha e fundit për tyja. A isha e fundit për tyja. Kam patur edhe pak të drejtë. Ti flet se shikon trishtimin atyre fëmijëve, po nuk i do ti fëmijët më shumë sa që dua une. Më shumë se që më dhem zemra mua, sepse unë i kam rritur, ju kam qëndruar pranë atyre fëmijëve. Unë kam qenë e fundit për ty, kur ti nuk më respekton motrën, mamin, babin, i ke hequr vizë, i ke quajtur vdekur, dhe ty të kam quajtur të vdekur, je e fundit për mua. Çfarë do mo ti? A isha e fundit për tyja? Kishe hequr vijën, edhe unë u largova, i me çfarë kërkon, je i lirë nga njerëzit e mi dhe nga mua. Silvana, po pse ti kam thënë këto? Pse ti kam thënë? Nuk mund ta them unë, burrit, që unë njerëzit e tu i kam hequr vijën dhe ti je i fundit për mua. Fare, sepse je baba i fëmijëve. Je baba i fëmijëve dhe nuk mund ta them unë atë. Ik zhduku, merri rretkat që tani ik zhduku. Ai doje këtë. Ai erdhi ora kësaj. Tani ti ke vetëm dhimbjen që shikon ata fëmijët, jo se më do mua. Se po të më doje mua, ti nuk më shkaktoje këto gjëra dhe nuk do ndodhnin këto gjëra. Nuk do ndodhnin këto gjëra kur, po të më respektoje dhe të më doje mua. Nuk ka qenë një familje lumtur familja jonë, që në fillim. I di shumë mirë gjërat, që kur ka marrë nuse në atë shtëpi nuk ka qenë familje lumtur. Vetëm për atë gocë jam kthyer, se s'doja të bësh baba tjetër për gocën.
E po bo me çun, e njëjtë të avas, e po me tjetër. Çu vazhdon jeta, 18 vjet vetëm ik hajde. Na përbuzin tërë njerëzit. Kjo është jeta jonë. Pse jemi bërë të këqij me njerëzit sepse ne nuk shkojmë mirë me familje dhe jemi bërë të këqij na dy palët. Luan dhe Silvana, jepini kohë njëri tjetrit, të reflektoni dhe bëni më të mirën për fëmijët tuaj. Unë uroj që të bëhet më e mira, si për ty e dashur Silvan, edhe për ty Luan. Sinqerisht më vjen shumë keq që të shkatërrohet familja juaj prej 18 vitesh sakrificë si nga ty, por edhe nga Luani që ka punuar në emigracion, ta shkatërroni brenda sekondit. Mendoni, reflektoni, ndryshoni dhe dhuroni dashuri njëri tjetrit. Dhuroni dashuri fëmijëve, është shumë e rëndësishme. Ja premtoj dhe ja thash, të vi, në sekondat e para do jetë jashtë shtetit, edhe me Luanin nuk në qoftë se diçka do t'i ndodhi Silvanës, Silvana ka të drejtat e saj të bëjë si të doj. Në qoftë se diçka tjetër do i ndodhi nga mua. Tash ti edhe unë i kam thirrur mendjes plotësisht për jetën time derisa të kem frym mbi vet. I kam thirrur plotësisht jetës time. I kam thirrur plotësisht. E premtu shumë gjëra, po ja që nuk di ti bësh këto premtime, nuk di ti mbash. Këto premtime Silvana baje mend këtë gjë në qoftë. Premtimet ti nuk di të mbash. E dashur Silvana, të gabosh, e dashur Silvana, që ka po ndjej në shpirt. E ndjej të gabimja e fëmijëve, ta them unë. E dashur Silvana, të gabosh është njerëzore. Edhe ty të dua sinqerisht me shpirt, se mos të doja nuk do të kërkoja kurrë. Se një familje e lumtur nuk ndodh. Pse nuk ndodh për familjet që shkojnë, në familjet që dalin krah për krah? Nuk ndodhin këto. Ndodhin vetëm tek ty atë mua, sepse i tillë je ti. E dashur Silvana, të gabosh është njerëzore, të falësh është hyjnore. Nuk jemi askushi të mbushi mendjen, unë të paktën, apo të gjykoj për jetën tënde. Mendoj gjërat mirë, bëj më të mirën për veten tënde dhe për fëmijët e tu. Këtë gjë ta them dhe ty Luan. Kështu që s'do t'ju mbaj gjatë dhe mundohuni që pas këtij komunikimi që bëm të tre bashk, mos e bllokoni njëri tjetrin telefon, flisni dhe komunikimi. Nuk ka më mirë se të komunikosh me njerëzit. E kam bllokuar Odeta sepse merr shan, edhe mi të gjitha merr edhe partnerin tim tani. E merr me atë çfarë ka Odeta. Ai nuk i ka bërë gjë. Unë erdha vetë këy, nuk erdhi për më mirë ai. Është e drejtë kjo Odeta? Jo, patjetër që nuk është e drejtë, por jepi shansin, zhbllokoje dhe nëse ai do bëj të njëjta gjëra, ti ke të drejtën tënde ta bllokosh edhe ta denoncosh në polici. Kështu që jepi edhe një herë shansin, të komunikosh dhe të flasësh. E ke në dorë, nëse ai të thot një fjalë të pis, ti e bllokon sërish, madje edhe e denoncon në polici. Po, le ta bëj, nëse do t'i flas fjalë jashtë norme, le të më bllokoj prapë, le ta bëj. Më zhbllokoj. Mirë, nuk do t'ju mbaj gjatë të dyve. Më zhbllokoj në WhatsApp. Besoj do ta bëj këtë gjë. Besoj që do ta bëj këtë gjë. Po, ke vetëm këtë Silvana. Ti japim edhe një mundësi fëmijëve. Më kupton? Nuk jap më asnjë mundësi, sepse nuk është era e parë që ndodh. Luan, le të zhbllokoj nga WhatsApp-i dhe të keni komunikim me njëri tjetrin, edhe pas këtij komunikimi që patëm të tre bashk. Dakord? Mos ta vazhdojmë bisedën, unë bëra atë pamundurën që ti të ishe pikërisht në këtë video dhe të flisje, të jepe shansi që të flisje me Silvanën, ajo nuk e fiku kamrën, qëndroj, foli me ty dhe jam e sigurt që do të zhbllokoj dhe do flisni bashk, sepse e dashur Silvana, çfarëdo që të ndodhi, ai është babai i fëmijëve të tu. Mirë, uroj të bëhet më e mira, edhe për ty Silvan, edhe për ty Luan. Edhe të bisedoj me të. Nuk e di më shumë, të them të drejtën, e dua me shpirt, e kam gabuar shumë rënd në jetën time. Kam gabuar, e di, kam gabuar shumë rënd në jetën time. Kam gabuar. Kur largohesh e do tjetën. Se do kur e kam gabuar shumë rënd në jetën time. I jap Silvanës një shpresë për çdo gjë, do jetë e lumtur. Do jetë e lumtur.
do jetë lumtur. Në sekondat e para që Silvana të kthehet ke fëmijët nuk do të jetoj fare në Shqipëri, sekundi nuk do të jetoj në Shqipëri. Luan, unë jam e sigurt që Silvana do reflektoj. Jam e sigurt që ajo do reflektoj. Kështu që më duhet dhe mua të largohem. Uroj më të mirën Silvan për ty edhe për ty Luan, sinqerisht. Pres nga Silvana të më zhbllokojnë në WhatsApp. Mirë, ju përshëndes të dyve. Mirupafshim. Luan, jepi kohë të reflektoj, edhe ti ndrysho pak dhe uroj të bëhet më e mira. Shumë faleminderit Odeta, nuk e di a do më zhbllokoj në WhatsApp që të diskutoj shumë gjëra me ta, di a do më zhbllokoj, nuk e di. Po, jam e sigurt që do ta bëj këtë gjë, do të zhbllokoj. Shumë faleminderit Odeta. Gjithë të mirat, përshëndes. Shumë faleminderit. Mirupafshim. Mirë dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë video. Unë ju falenderoj që ndurat me mua deri në fund të këtij live-i. Uroj dhe shpresoj që si zonja Silvana, nëna e 3 fëmijëve, por edhe Luani të reflektojnë, të japin kohë njëri tjetrit, të bëjnë më të mirën për veten e tyre dhe më të mirën për 3 fëmijët e tyre. Nëse dhe ju keni një histori për denoncuar, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj, ose mund të më shkruani dhe në rrjetet sociale, në Instagram, në Facebook, në TikTok me emrin Odeta Dume Mandro. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime, mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar këtu në YouTube, ku çdo paradite hy live me këto histori njerëzore. Faleminderit të gjithëve ju që më ndiqni dhe më mbështesni.